Përshëndetje, faleminderit shumë për 40,000 subscribers, jam shumë e lumtur sot dhe si që kësha premtuar dhe një video shumë e veçantë, sepse sot kam një tëftuar speciale që është... Hola! Përshëndetje! Është Dorina, kunata ime, të falenderoj Dori që erdhe tek video ime, edhe shpresoj që të kënaqesh ose ju nuk e dini çfarë video është, është që lloje çmimi dhe blije, kështu që përfitoj dhe unë nga Lipsit. Po, kështu që përfitovi Dorina dhe nga ju, nga 40,000, edhe nga unë që ishala i gjenë. Apo jo, unë duhet them ishala si gjenë, se unë do arqoj lekë. Ikim tani. Dori, do t'a gjesh qmimin e makinës, apo e lem? Nuk e pas ke me qef makinë. Sa me ndonë që është? Ok, Dori, kotë të bërra shaka se nuk kam tërmen të ble makina, i dikë. Dori sa 30,000, po kjo është 25,300, shumë u afrove, Dori. Mirë që nuk e gjete, se nuk do të takë vija dotë. Dori, do e njësi me New Yorkeri, mirë. Ta njësim si më lirë, pas ta i më shtrejtë. Tani Dorina është ande dhe unë po zgjedh një paltuta dhe do t'ja qoj këto blut me qënë se ngjyra blu i përqen. Dhe janë 17.95. Nuk gjeta masën se dhe po shikojnë nga këto blut e tjera sepse këtu e gjeta, ja ku është. Edhe të shikojmë a do e gjetë Dori. Ndërkoj që këto janë 15 franga, nuk janë 17, që nga 15, ato ishën 17. Atëherë janë këto tutat këtu, mbaj kështu, bravo, mos e shiko të qmimin. Edhe duhet të thuash një qmim tani. Dhe qenë si janë me oferë, në ardë mos e shiko. Nuk duke, s'ka që jo, e shiko e shkëtu, po. Shiko se nuk jam shumë e keqe, jo të gjithat i kam zedur me ofertë. Këto për shembull po të jap një ndihmë, nuk janë me ofertë. Me qënë se është sfida e parë edhe tani do të regojë me mirë. Thua e që me minë? Sa mund tjetë? 18.90. A, i thua dhe me 90 në fërë? 19, e? Jo, këto janë 15. Ja, shikoj. Tani do përzjedh nojën nga këto bluzat këtu, se që kanë shumë të bukura, shumë cute, me kukula. Edhe, ja, për shumbull, këto këtu, me këto pandat. Të gjemë numërin e Dorinës, Smallin. Ja është kjo këtu. Dhe t'ja shikojmë qmimin. Kjo është 8 franka. Ja, qmimi është këtu, 8. Okej, po ja të regojmë Dorit. Ku është Dori? Dori është ande, ju mund t'a shikoni. Dori! Ta mbulëm qmimin kështu. Êshtë kjo bluza shumë cute. Besojë Small, masa jote. Të pëlqenë? Sa me ndonë që është? Ashtë me ofertë. Do të ndimoj dhe njërë, nuk është me ofertë. Sa me ndonë që është? Gjallë. Do t'ja për një ndim, ja afruar shumë. 7. 7? Ta shikojmë? Pa të shikojmë. Shikojë ti, me që ke që. A, shtetë. Okej, për një, me qënë se ju afrove, po e quajmë, 8, por në blerjet e tjera nuk do tolerojmë. Do tolerojmë vetë me 50 cent, jo me një. Okej, tak zosh. Tani po shikoj kapele, do e pyes Dorinën për ndonjë nga këto kapelet, me qënë se jam urat bluzën e bardhë. Po shikoj një kapele të bardhë, këtë këtu, edhe t'ja shikojmë qmimin. Kjo se ka qmimin, të shikojmë një tjetër. Oke, zgjodha këtë kapelen me flutur. Edhe do t'ja tregoj dhe qmimin tani. Është 15 franka, ja këtu. Të shishkojmë edhe pjesin Dorinën. O, kapele. Mba e kështu që mos ma shikosh qmimin. Është me këtë fluturon këtu, po. Po të shëta provojë. Provojë. Të shojmë siri. Gati për peshkim. Të shkon. Ta mos këtë për peshkim. Okej. Nuk është me ofertë, por mund t'a gjesh. Kjo është 99. 99. A përsi është 10?
është më shtrenjtë. Shikoj çmimin. Është 15. Ja, dale, dale ta shikoj mirë. Edhe për djeksi. Ja, pra, është 15. Nuk më vjen keq, nuk e gjete, kështu që vazhdojmë shikojmë në një tjetër. Vazhdojmë. Tani jam këtu te Syze dhe Dori na ndihmon. Dori mos u afro nga je. Ja ku është Dori? Unë do zgjedh një palë Syze dhe mendoj që të zgjedh këto, duke qenë shumë të bukura. Ja shikojmë dhe çmimin. Çmimi është këtu, është rreth 13 franka. 12.95, pra do të qojmë 13, kështu që shkojmë te Dorina. Të kam gjetur këto super syzet, por çmimi është nga brenda, kështu që nuk mendoj se duket. Mund t'i provosh pa. Wow, të shkojnë shumë, shumë shumë bukur. Po tani e vetë nga që të duhet bërë, është të gjesh çmimi që të digitosh. Sa me ndonë që kursaj? Ja, mos të shiko. Ua! Si e gjithë? Më të e për e vitë! Që më vitë, ai që janë që kohë që më vitë. Seriozisht? Po, ja. 13. Ua, 12.95. Po, bravo, ti gëzosh. Okej. Mersi. Sa po pyeta për këto, sepse nuk e kishin çmimin, nuk kanë asnjë çmim këtu, por vajzat që janë këtu më thanë që jashtë 14.95. Kështu që shkojmë te Dorina, është masa e vogël, kështu që shpresoj se do t'i bëj. Duhet të gjej Dorina. Këto mund t'i shikosh nga duar se nuk e kanë çmimin këtu, por unë vajta pyeta, kështu që e di sa është çmimi dhe ndjekësit e din. Shumë stil janë, janë dhe me për të gjatë. Edhe them se do të shkojnë me ato syze. Sa me ndonë? Po, janë i falë kështë. Po. Ani duhet i provoj. Ta gjej një pas e të provoj. Da, do dhe ti provoj, Dori. Bravo, Dori, provoj i po gjej të smimin. Ose janë të ofertë? Ishte të sektori me ofertë në fakt, se këto janë goxha, janë bi 30 kur i kam parë unë, po gjithsesi janë bi 30 kur i kam parë unë. Sot mund t'jetë dhe në ofertë, nuk e di, nuk kam ndima. Po janë 15. Jo, mos thuaj 90, thuaj vetëm një numër. 15. Bravo, janë 14.90. Po. Ne do ta shikojmë Dorin kur ti provoj tani. Kështu që o, mos, e kam unë fajin. Dhe ja, për t'u konfirmuar, janë 14.95, sepse sa po gjeta një sektor tjetër këtu, kështu që jemi okej. Okay. Tani, do gjem një nga këto kanat tjeret, që unë nuk e di asë qmimin asë masën, po do t'a gjem tani një se. Ku është se? Se është kjo, ja. Okej, okay, po e marrim këta. Të shikojmë dhe të qmimi njërë. Se të qmimi është kryesori për ta gjetur Dorina, atëherë kjo është 8 franka. E marrim. Dori është diku ande, si që më të shikoni. Dori, kam sel një kanat tjere që ta kombinosh me këto. Shumë e bukur, e zezë. Tashi ti duhet të gjesh çmimin. Duk duket, ha? Mos kime ra. Gjeje, gjeje, gjeje. Nuk ishte me ullje, ishte në një sektor këshu. Po ka në tjera është. Thuaje. Tet, shikoj një. Po shikoj një. Të më gjesh di vicit sot. Tet, bravo. E fitove, ta këzosh dhe këta. Po. Ndërkohë që jemi tek dhomat e provave, Dorina po provon rrobat, edhe ta shikojmë si i rinë rrobat që fitoi.
Dori të super shkojnë. E disa bukur. Më pëlqen shumë, shumë, shumë. Veri dhe Suzet pak. Wow, super. Shumë, shumë stil, shumë bukur. Më pëlqen. I like it. Më pëlqen. Atëherë ti gëzosh këto, do e ndrojmë tani destinacioni, shkëm në Zara ose nuk e di ku, Bershka. Dori, ti gëzosh, mu të na i tregosh pak që njerëzit ta besojnë, na i nxi pak syzet. Janë. Ja, pra, i kemi të gjitha, Dori ti gëzosh. Faleminderit. Tani po hyjmë në Bershka. Meqense Dorinës i gjeta ato pantallonat e lëkurës që ishin super, tani po shikojmë edhe këtë, është shumë e bukur. Kështu që të gjej një masë e do t'ja u tregoj dhe çmimin pastaj. Sa është kjo? Ja, pra, ku është saja? Çmimi është 70. Tani s'më ngele gjë tjetër, vetëm se të shkoj te Dori. Dorina. Se lëkure prapë. Po, do të bëj kështu. Lady in Black kështu. Shumë gangstere. Shumë duke që ai. Po. Ej, se atë është shumë e bukur, eh? Edhe se si e madhe. Jo, sa jash, po mund të gjem dhe ekstra smull që ose e gjem të qmimin. Do e provosh, po duhet gjesh njërë të qmimin. Jo, ta provojmë të qmimin. Ah, okej. Okay. Si me ndonë, sa kushton? Nuk ka ullje, do me them po të ndimoj pak. Pra po drekoj me mirë. 65? 60. Nuk e di, shikoj njërë. Më duket se do më nxirësh sot. Shikoj. 70, kështu që ti the 60. Po ta kështë e lënë 65, se mund të ta falja pak. Kështu që më vjen keq. Shikojmë diçka tjetër. Tani po shikoj a këto çantat këtu, shikoni sa të bukura janë. 35. 36 më pak tash, garda shikojmë një soja. Pra 36. Tani shkojmë se Dorina dhe atregojmë. Është shumë e bukur. Të kam cilin super ca. Është shumë e bukur. Prit pak se mos ma shiko është që mimi. Okay. Shumë e bukur. Atere, do themi. Po t'ja fut. Po t'ja ja fut kote dhe shumë mirë ke dalë dhe tani. Hajë gjëj e këtë se është shumë e bukur. 29. 29? Se di asun s'po e mba me shikoj njërë sa është? 30, ha. 29-30. Jo, shko sa është. 36, për pak. Po, për pak, po nuk quhet. Tani po dalim nga Bershka. Jona shumë e gjatë. Po, jam qikësi shumë e gjatë, pas kajtë po bëm pak shumë. Gjithsesi, edhe ju që jeni të shkurtra jeni cute. Tani jo, po nuk shumë vërtet, jam unë që jam shumë e shkurtë. Jo me? Je shumë okej? Okej, tani ne dollëm nga Bershka, nuk e di, nuk ishte shumë gjëra që na pëlqenin. Dorina po thua se nuk e qëllon të e fare, më duke se të Zara do e qëllosh se është dhe dyqan jo t'i preferuar. Kështu që të shojim, të uroj fatat. Tani do marrë një ngjyrë roz, sepse Dorina nuk është qive shumë ngjyra dhe unë duhet t'ja ndryshoj pak stilin sot. Kështu që sot Dori është në dorën time. Masa sa dhe çmimi 11. Të shohim nëse do ta gjej Dori, ti të shkojmë te Dori. Pas ke ikur shumë. Tani çmimi nuk duket, ngjyra roz vere pak para. Të shkon shumë, kështu që duhet veshësh më shpesh me roz. Tani duhet të gjesh çmimin, ta vëm kështu që mos e shikosh. Po çel. Sa mendon që kushton? Nuk të tregoj, unë jam, do shikoj kështu. Do të duhet të tregoj. Po, po pra nuk të ndihmoj më sakt. Atëre, le të kemi. Unë do doja shumë ta gjesh se të shkon kjo ngjyra, kështu që gjeje. Kjo është 12. 12.5. Për pak. Okej, do e lem 11. Shikojeni.
Por për një frank do bëj një tolerim të vogël, meqense aty te Bershka nuk gjeti asgjë, kështu që takzosh. Po. Tani kam gjetur këtë varse në shumë cute. Kjo është 16. Dhe tani duhet të shkoj te Dorina. Dorina është diku ande, mu ta shikoni. Dori. Hajde pak. Do të ta mbaj kështu se s'duhet të shikosh çmimin, kështu që gjeje këtë varsin sa kushton. Sa mendoj që kushton? Po të konsiderojmë sa kushton gjera të mesit, në zahara. Hmm. 9.30. Jo, është 16, mund të shikosh. Po vjen keq, nuk e fitove. Ndërkohë që tani po shikoj këtë si fustan këmish, është shumë cute, e bardhë, kështu me frulla. Edhe do gjej masën S, edhe vrap tek Dorina tani. Dori shko çfarë të solla. Shumë e bukur. Është si fustan këmishe. Shumë. Edhe dua shumë ta gjesh se do të shkonte shumë mendoj. Është masa jote, sa? Si me ndo, sa kushto? Të dhjetë? Jo. Dori për pak i e afruar, është 70. Unë më mërzita dhe thashtë 80, nga që nuk e gjeti, dhe doja shumë taj gjeti. Dhe ishte pak. E po duhet a kështë e gjeti? Pak. Tani do përgjedhim një parfum të Zarës. Jam shumë kurioze të janë të aromën. Pas kam qëlluar në shenjë kë Goldi, më banë si Air Gucci Guilty, që unë e kam përdorur shumë dhe më përqen shumë. Super aromë. Okej, okay, është kë këtu, mund të shikoni, dhe të shmimi është 18. Nuk është shumë i shtrejnë, nuk e di në qofë se mbanë ose jo. Gjithsesi për shqipja ime parë për të parin që provova ishte super, kështu që shkom të Dorina, shpesoj se do t'i përqej dhe asaj, pasaj nëse si përqejnë mund të androjnë. Ta i qejmë Dorina, Dori! Të kam sjell një super parfum që mua më përqejnë po se dja do të përqej ty, po e mbaj kështu se s'dua që të shikosh çmimi. Parfum, shko! Ndërkoj që bluzën të ndë e kam. Nuk ja kam ide. Asun se a kisha ide dhe të betojm që është era e parë që e ndjeva edhe që ja pash çmimin. Gjithsesi një ndjem e vogël. Nuk jam aq që shtrenjë sa qa roba, të qudita me çmimin. A i ke provuar? Po, sa e provuar tani? Atere, nuk e di. Do që të vem të ndjesh aromën, apo do të gjesh një pas? Jo, të gjesh një. Atere. Unë do, më falë pak, unë doja të gjeja me kapin e Zarës, po nuk e gjeta këtu, kështu që duhet të gjesh parfumi. Atere, ky është... Dizet, këtë të mëdhjetë. Shiko, për një sekund, se ti po i mërë me rafë, thuaj një. Këtë të mëdhjetë e 50. Dele? Okej, nuk është 18.50, është 18, po t'je tek, kështu që... 18, më falë. Okej, një soja është. Për 50 që ndjesë. Për 50, gjithës e t'je tek 18, kështu që për 50 do t'a falim. Tani, do shkojmë aty t'a provosh pak, se më qëfë se së përqenë, mërë diçka tjetër. Shkojmë. Të përqenë? Shumë. Okej, tak zosh. Dhe ndërko, presim radhen për të paguar. Sa po dollëm nga Zara, Dori, ti gëzosh, ja ku i kemi dhe blerjet. Ndale, ja. Falenderit, Jona. Edhe tani, shkojmë dhe shojmë dhe në palë atlete. Së di, si thua, apo jo? Jo, bo, apo do McDonald's, qërë do? Nuk duha të ardhëm. Do vem në McDonald's, që janë ca pije, që nuk e di po i ke provuar, po në base po i gjetëm, do pim të dyja nga një. Ndërkoj që jemi duke shkuar tek McDonald's, dua të pyes pak Dorin si të duket sfida deri tani, po kënaqesh? Sfida më duket mirë. Mua mirë se më kanë vajtur mirë punën. Po tip top. Un Mirë, jo keq. Jo, po kënaqem me vërtet. Shumë. Po un po zgjedh një pije që më super pëlqen. Janë këto këtu. Tani ti duhet të gjesh çfarë çmimi kanë këto frapet këtu.
duhet të gjej të vogël apo të madh. Hajde. Ok, të vogël, edhe në qoftë se gjendo blem 2 për muaj, për të në qoftë se gjendo në alesh papir frape, edhe mund të shikojmë për ndonjë burger. 4. 4? 4 e gjusë. Ok, e shojmë bashkë. 4 apo 4 e gjusë? 4. Ok. Ok, 3.90, Dori, bravo. E gjete, kështu që ne të dyja tani do pim nga një frape, më bare ndërë dhe mua se po më pijej. Atër me qëfare do shijen, unë do e marrë me lushtrydhje. Ti do vanilje? Ok. E kemi faturën këtu, edhe po presim radhën tani, deri sa të dalë aty 068. Ne sa po jemi ullur tani dhe po pim këtë frapen që është super e shishme, si të duke ty Dori. Duke si ato akulloret me vërteja. Është eftot me akull branda, super. Ka me Dori. Ne tani e kemi përfunduar pijen, e kam pirë shumë shpejt, ishte super e shishme. Dhe këtu duhet t'ju lem, por duhet t'ju themi diçka me shumë rëndësi. Dori, mund t'a thuash ti? Që në qofë se bëjmë sa like, mund të bëjmë një video tjetër? Minimumi 3.000. Do me thënë, mbi 3.000 like kjo video, dhe ne do të bëjmë part 2 që loje dhe blije, por do mi blesht ti Dori mua. Po. Kështu që bërni një like, mos përtoni, bashkë të shemi në video në radhës.